Jemi rikthyer në studio për të filluar bisedën me të ftuarin tonë të parë. Do të flasim fillimisht për transportin publik ndër qytetas, por pa lënë më njëanë edhe transportin publik në kryeqytet, problematikat, vonesat pse jo, edhe ndoshta disa rrugëzgjidhje për të shërbyer më mirë qytetarëve dhe udhëtarëve. Për të arsyer unë kam kreu në shoqatës së transportit zotin Kujti Memaj. Mirëmëngjes dhe mirë se erdhët. Mirëmëngjes, faleminderit. Faleminderit juve. Zoti Memaj, dua ta nis nga Tirana fillimisht, duke qenë se këtu është numri më i lartë i udhëtarëve, po themi brenda për brenda kryeqytetit, të cilët përdorin një pjesë e mirë të tyre, përdorin transportin urban për të kaluar më pas edhe në një zhvillim më të gjerë. Si paraqitet aktualisht situata në cilën flasim, kur her pas here dëgjojmë që ka probleme me autobuzët, ka përplasje të autobuzëve, defekte, vonesa, gjitha këto në një emër problematik, mund të themi. Por të themi të drejtën këto ndodhin, se gjithmonë një transport ka probleme kudo, jo vetëm tek ne, po kudo ndodhin, dhe problemet janë të ndryshme, po t'i marim, fillojnë që nga shoferi, mjeti, trafiku, probleme me mjetet e tjera që bashkarisht janë me autobuzin në krah, të cilët dhe ato janë një piesë e pengesës, shofera pa eksperiencë, pa edhe ndërgjegje në trafik, jo vetëm eksperiencë, janë pjesë që dhe nuk japin dhe rrugë autobuzit. Të gjitha këto bëjnë që krijojnë këto probleme. Po të flasim se kohët e fundit është gjithmonë i rinë në kokë problemi të autobuzit dhe të transport urban, sigurisht ato kanë problemet e veta, mangësit e veta, vështirësit e veta, se akoma ne jemi situash të pa formuar mirë në transportin ton, arsyet janë të ndryshme, dhe nga kjo ka ndodhur edhe një sër aksidentesh, probleme ku gjithmonë fajtor bëhet autobuzi, sigurisht. Por rrethanat që ndodhin këto janë rrethana të ndryshme që nuk edhe ne vetë po shikojmë që na rrëshkasin dhe problemet. Bëhet sebeb diçka në rrugë, gjithmonë i vjet faja autobuzit, por nuk është edhe ashtu. Normalisht duhet jemi ne të më të kujdesshëm për kolaudimin e mjeteve, po themi, si rasti i autobuzit që ra në lanë, ndoshta ai pati një defekt në problemin e, siç po thohet dhe ekspertiza akoma s'ka përcaktuar, por edhe ajo ndodh. Mjete janë ato, dikush e pengon. Po pse ka mjetë e kaq shumë të amortizuara të transportit urban, i referojmë kryeqytetit, a nuk kemi në mundësi apo shoqata e transportit, apo ato kompanit e cilat kanë licencat për ushtrimin e këti aktiviteti, të kenë mjetë më të mira janë të amortizuara? Jo. Një pjesë e mire e tyre janë dukshëm. Le për dëshuar, dakord. Jam në aparencë kur i shef ashtu është, por unë do të themi që të mbash një flotë autobuzash nuk është ekolajt, është e vështirë. Plus, me të ardhmë, po jo, prandaj nuk e bëjnë të gjithë këtë punë. Ka njerëz të cilët e marrin përsipër për ta bërë dhe t'u ofrohet shërbimi, sepse kur rritet çmimi i biletës nuk pyetet askush nga qytetarët nëse kanë mundësi për ta paguar apo jo. Nuk jepet llogari ndjesë, po po bëj avokatën e djallit për të nxjerrë pa problematikat. Nuk askush nuk kujdeset kur në autobus, për shembull, nuk ka karrige ku të ulen dhe ose janë të prishura ose ka vonesa, më thon duhet shkojnë çik paralel ndoshta çmimi me cilësinë që ofrohet. Dakord, jam shumë dakord në këtë që thatë ju, por unë mendoj ndryshe, se në këtë rast që po flasim nuk kam mjete me sedilet prishura, po me, a kupto, ndoshta shifen në qikë duke qenë që neve jemi të gjithë, po themi një mënyrë këshu të dalë dhe të parë që ka më lukës bota, dhe neve na duke cikur jemi këtu në qikë edhe më keqë, por nuk është ashtu. Për shumë ka 2-3 linja që i kanë marrë ato buzat me 0 kilometra, me 0 km, ajo Albatransi për shembull. Dhe i ka futur këtu dhe është futur me bankën me shumë lek për të krijuar një shërbim sa më dinjitos. Dhe ato autobusa vinë dhe me vite amortizohen, por duhet të flasim drejt që ky zotëria që ka bërë këtë veprim të mirë për qytetarin dhe për qytetin, që t'i ndroj prap të autobus mbas 10 vjetës si që ka bota perëndimore, po themi, që i ndrojnë këto mjete mbas 10 vjetës, ama edhe ky zotëri duhet të ketë ca të ardhura që prap t'i ndroj mjetet, po ju a i punon, ble mjete, amortizohu, ble mjete prap, dhe funi-funit nuk është bërë asgjë. A dhe në këtë mes, ju në lojë shteti. Bravo, këtu do dalë, që ju thatë për biletën,
bileta normalisht, dakor të amurësht në cike ullit, por me standartin, ato shkojnë me standartin e ETS dhe biletat e mjeteve, sigurisht, por duhet të fusim rolin e shtetit këtu, ose të bashkis, që a izotria duhet të ndimon të rast, për shumë ne kemi rastet e këtyre subvencionimeve që nuk i marim nga shteti, që i pin jo studentët, jo këto personat me aftësitë kufizuare, që janë ashtu. Në shumicën e linjave nuk ju njëhet fare livreza që lëshojnë institucionet shtetërore. Nese, ashtu mendohet, po një pjesë... Jo, është faktuar. Nese, më ka rastisur mua me njerëz të cilët kanë nxjerr livrezën dhe nuk u ka njohur. Dhe kjo është... Shteti nuk njeh shtetin në këtë rast. E drejt, neve na ka ndodhur që vjen ai dhe neve e kemi toleruar ose e kemi bërë pamasi që nuk marrim para. Se shohim dhe gjendjen e atij kur që vjen që hypen. Dhe po themi bëjmë fakt një farë mënyrë një akt human që mund ta, nuk është problemi ky, por është problemi që në këtë rast shteti këto nuk i jep, subvencionimet nuk merren, neve ndodhemi para vështirësive dhe sigurisht që unë nuk më kam mundësi pastaj ndroj flotën. Jo kuptoj sepse është kapaciteti financiar për ta bërë të gjë. Kështu që këto janë një sër, domethënë probleme që na ndodhin ne dhe prandaj ne nuk mundemi dot bëjmë dhe më përpara ashtu siç duhet. Temi drejtën, unë jam i drejtë për drejtë, nuk dua të ti më qef ose ti bëj gjërat ti ilustroj. Mendoni që ka një zgjidhje, vetëm shteti mund të bëj këtë lloj roli regulator të funksionimit të flotës autobusve në kryqytet, që qytetarët të marrin shërbimin në kohë, vonesat janë të shumta, ka linja të cilat janë shumë të shpejta në kryqytet, po ka dhe linja të cilat lëmë për dëshiruar për arritjen e një autobuzi me tjetrin, po themi, në destinacion. Dgjoj, këtu prap do të dalë edhe roli shtetit, se ai zotria që, ose ai kush e ka linjen e një linjë urbane, unë të garantoj me 100% që ai bën gjithë përpjekjet që linja të shkojë shumë mirë, dhe të mos ketë as ankesa nga qytetarët dhe vetë jetë shumë konciz në rregullat që duhet. Por, vështirësit që si që thash, këto problemet, nafta që u rrit tani për shumë, është një vështirësi tetë e madhe, nuk po marrim asnjë subvencionim për këtë punë. Nuk mundesh dot të shih me biletën me 400 lekë të linjës të vjetra në Tiranë të urbanit me këtë naftë të mbash urbanin, ato do t'i quash heroj. Po ta them do t'i quash heroj që po i mbajnë linjat. Se është vështirësi shumë e madhe. Sas dhe njëri që në fillim të mbash një flotë autobusash është vështirësi tetë e madhe. Tetë e madhe se është amortizim çdo ditë. Autobuzi nuk është që një godin, një lokal të shkon 10 vjetë, mas 10 vjetë duhet arinovosh. Ju garantoj që çdo biznes ka amortizim, nuk e diskutoj. Gjithë ne njerëzit që dhe ne amortizohemi. Nuk e diskutoj, dakord jam, por autobuzi ka të përditshëm. E ka të përditshëm. Si çdo mjet që del në rrugë. Plus, do të themi dhe këtë tjetën që ne kemi dhe shumë qytetarë jo të kulturuar shumë, që mirëmbajtja e autobuzit është e vështirë. Do të thonë ne vëmë re që çdo ditë kemi probleme me autobusin, thyrje se dilje, goditje, gjëra të tjera, dhe këto janë një vështirësi vete. Patjetër. Po ti mbledhim të tëra këto, atëre duhet që të mos ta fajsojmë dha shumë atë operatorin e kësaj pune. Kurse shteti duke qenë duke e ndihmuar këtë lloj pune, atëre ka ndihmuar dhe qytetarin dhe operatorin. Pse? Se është e nevojshme ta ndihmosh, jo se doaj, po se duhet. Flasim të raste që këtyre gjërave që ndodhin. Ndodhin se, po të them dhe një gjë, shoferat e urbanve në për Tiranë, po të them janë goxha profesionista. Janë shumë profesionista, se ju e keni parë vetë trafikun si në për Tiranë, dhe që thosht në atë mënyrë, ku nuk respektohet kur autobuzi. Unë kam pas raste, kam hypi dhe vetë në urban, në jërë. Nuk duat të hypi në urban, nuk dalë me makinë, por vere e që para autobuzit vjen autobuzi, a i një vetur, i futet sikur a i s'ka njërës sipër. Frenon shoferi, njërësit bërtasin, o që anë bërë, a i shë detyruar. Dhe mësën, këto nuk duhet të fajsojmë për herë urbanin apo ato. Jam dakord në problemet e orarit, në problemet e, si që tatë ju për në autobuzi, duhet çdo 5 minut kesh autobuz, a i vjen çdo 15 minuta. Kjo është krijuar që nga pandemia dhe rita shti. Se në fillim ishin shumë të autobuzat, shumë në regullë. Filloj pandemia, i prisi këto, filloj nafta, dhe këto kanë bërë që dhe ato kanë vështirësit e tyre që të bëjnë aqë në regull linjen. Thash, këtu duhet të futet shteti, që ai çdo 5 minut këtë autobus. Po nëse i referojmë i shërbimit urban në qytetet e tjera,
Si është krahasuar me Tiranën? Si është shërbimi, cilësia, çmimi? E njëjta. Po Tirana si kushtot një kujdes më i madh se është kryeqytet. Në Durrës për shembull është e njëjta situatë, në Vlorë, në Fier, që janë qytete të mëdha. Po nuk ndigjojmë pja ato ankohen. Fatikisht. Nuk ankohen se edhe ato e kanë më të pak lëvizjen me urban. Tirana e ka këtë mori lëvizjesh me linja. Jo, kuptoj. Nëse i referohemi shërbimit të transportit ndër qytetas, si paraqitet situata dhe cilat janë problematikat ndoshta të shtuara nga pandemia e këtij, nëse bëjmë një ndarje kohore dhe kjo e fundit që nafta ka dëmtuar jo vetëm ata të cilët e kanë domosdoshmërisht të lidhur punën me naftën, por nafta ka ndikuar në rritjen e të gjitha çmimeve, duhet jemi realistë. Ne fatikisht nuk kemi transporti i qytetit nuk është në gjendje të mirë, po themi fakti që ne nga një flotë autobuzash me mjete të mëdhaja 45 vënçe që shkojnë në linja të rregullta me orare çdo një orë gjysmë apo një orë tani mi kthyer duke futur informalitetin që është vazhdon akoma ka informalitet jo ka po ka tmerrsisht dhe pa llogaritë që është fatale që në Shqipëri ka transport udhëtarësh ndër qytetas me vetura shumë. Kjo të bën... Me mjete private. Po, me vetura, po. Me vetura. Se me një furgon që del ose një që abuzon, dakord, po të udhëtoi qytetarët domethënë me vetura, ka dhe studente që ngasin vetura dhe mas mësimi merr dhe bën linjë. E kam has vetë dhe kam pyet çajt jam student, ai 23 vjeç. Si mundesh të besosh ti typesh bësh një rrugë Tiranë-Korçë me një student në linjë. Kështu që kjo është gabim. I arritur çmimet e biletave? Jo, nuk janë arritur çmimet e biletave. Siç kanë qenë, neve nuk mundemi të arrisim çmimin e biletës se jemi në lidhje me bileta e ndërqytetësh me VKM. Vendimsit ministrave dhe përcaktohet nga ato, ne nuk kemi drejt të arrisim. Kemi kërkuar që të rregullojnë ato situatën shteti, domethënë na e që aksizën e naftës të na ulin të vëshën nga 20-10% që ne të përballojmë domethënë këtë rritjen e naftës apo si dhe pandemia plus kemi kërkuar që ishin informalitetin që ne marrim frym dhe të ardhurat shtohen dhe diçka përballojmë neve kështu s'mund përballojmë dot. Cilat janë linjat më problematike, rrugët më problematike në transportin ndër qytetas në këndvështrimin tuaj? Po tani nuk mund të themi se në përgjithësi rrugët janë rregulluar. Temi drejtën janë të rregullta dhe shumë pak rrugë mund të themi që kanë vështirësitë e veta. Ato rrugët malore, shumë puka, që ka një pjesë s'ka autostradë se nuk ka rrugë. Çfarë them unë, përgjithësi rrugët janë mirë, nuk duhet të qami nga rrugët. Janë rregullu, por vështirësia vjen nga këto problemet e që do të thash informaliteti, nafta u ngrit, neve s'kem dot biletën. Po të shofësh, do më të një loj biznesi, që qëtë se qëtë biznes, patikisht, të ketë fitime sa një rogë e një punojnë si këtu kene ndotë. Mund të themi që nëse situata shkon kështu, apo nëse ka një tjetër rritje të shmimit të naftës apo benzinës, cile mund të jetë lëvizja juaj? Jo, ne para... Do shtë shkurtim të numrit të autobusve në qarkullim, rritje ose kërkesa për rritje të shmimit të biletës? Po të, po të specifikoj një gjë tjetër. Ne nuk mundemi dot për shembull në një linjë, po e marr po them shembull Tiranë-Vlorë. Linja Tiranë-Vlorë ka disa aksionerë të shoqëri dhe këto aksionerë secili kanë autobusin e vet, secili punon për familjen e vet. Dhe nuk mund ta reduktosh oraret se ja heq një familje punë, edhe i heq të ardhurat. Që ato duhet të shkojnë të gjithë oraret në punë, që ato të mbajnë secili familjet e vet. Kjo është se nuk i ka një biznesmen, një njeri linjen, dhe për e ka një njeri, a i eq autobuzat, vetë sa ullet fitimi, edhe nuk ka një problem. Por, ne kemi të tilë, janë 13 aksionerë, kanë 10 orare, bëjmë po themi 20 dit linjë, se cili nga këto, dhe ma të 20 dit linjë a i, me ato ushqet, me ato mban familjet. Pra mund të garantojmë qytetarë që nuk do të ketë ndërprerje, jo, apo nuk do të ketë ndryshime të orareve, për gjithë ata të cilët janë detyruar të bëjnë televizion në mungesë të një mjeti personal. Jo, absolutisht, oraret janë bërë në regullë edhe në pandemi dhe tani dhe kur rrit nafta, të gjitha nuk janë ndërprerë asnjë moment transportin të qytetas. Edhe kjo është garant, nuk diskutohet që nuk do ketë ndërprerje dhe nuk do ketë
ndalimet orareve. Por, sigurisht, këtu prap duhet të ndalojmë tek regulatorit, tek shteti. Neve para o bën një muaj e gjysë, na mlodhi kryeministrin takim, besoj e keni parë, me ministrin, me Ballukun dhe me të financave, ku na u referua që do t'ju ndihmojmë me 1000 lekë për litër për 3 muaj që të kaloni këtë fazën e vështir. Por ajo është 3 muaj. Ka dhe rezultat? 3 muaj, pastaj mrapa që do bëhet? Po ndoshta do të ketë një vendim tjetër të kryeministrit për të suportuar. Ndoshta kryeministri mendon që të kalojmë 3 muaj dhe mbas 3 muaj do ketë ndonjë rregullim tjetër, ndoshta për shembull që kemi kërkuar ne të ndatulet të VSH-ja apo të ajo mizadi të ai ato punë të VSH-s ata që nuk ka ulje të VSH-ja do jetë asë. Ka qenë i prerë. Prish rregullatorin e shtetit, a kuptoja, ka qenë i prerë për atë. Por ne e kemi të gjithë situatën problematike me informalitetin. Qofse shteti do vejë dorë te informaliteti dhe do ndaloj, se do të flasim drejt, do të ardhurat e informaliteti janë të ardhurat që shkojnë në tym, shteti nuk merr asnjë lloj takse, asnjë lloj e kuptoj, se s'ka mundësi për sa ko janë paregjistruar. Kështu që nëse ato para do vinë tek ne, edhe neve marrim një farë domethënë supporting, po themi për të përballuar këto probleme që janë, dhe shteti merr tatime, merr taksa të kësaj pune. Dhe gjithçka rregullon një farë mënyre dhe për ne dhe për shtetin. Por kështu shteti vështirë na ndihmoi neve informalitetin e lese, ndoshta na edhe me ato ka problem me informalitetin, thotëm ose më lëon mi farë pune me kështu mënyrë me punë dhe nuk mundet dot dhe ato t'i heqin fare se na kryen problem nga ana tjetër, jo se kështu tani problem social të atë gjithë ajtë, por nuk duhet kështu, nuk duhet. Një pyetje të fundit, zoti Memaj, duke qenë se keni vite në këtë fush dhe e njihni shumë mirë sa i takon transportit. Si mendoni për aksidentet rrugore? Gjithmonë më shumë po dëgjojmë aksidentet rrugore, një pjesë e mirë e tyre fatkeqësisht përfundojnë në fatalitet. Cili është shkaku kryesor i aksidenteve në rrugët shqiptare? Unë, jo për ta thash edhe më përpara, shoferët autobusëve janë profesionista. Nuk vjen nga shoferët autobusëve asë njerë aksidenti. Të garantoj, qofë se këtë gjuar që në transportin dhe qytetës të bërë një aksident nga shoferët autobusëve, nuk ka. Rasti rallë, do një fërkim, do një këshu, po aksident fatal në transportin dhe qytetës nuk ka pas kur. Se ato janë të përditshëm në rrugë dhe janë shumë të kujdesshëm dhe janë të mësuar me problematikën e rrugës. Aksidentet ndodhin nga shkaqe shoferi pa përgatitur, nuk e kanë të qartë trafikun, nuk njohin rrugët, nuk njohin mirë rrugët, nxitojnë se i duket që mjeti i mirë ndoshta nuk rrëzohet, po nuk ka mjet që nuk rrëzohet, tjetë sa do i mirë edhe i ri. Kështu që shkaqet janë gjithmonë ke shoferi, mendoj unë, që ndodhin. Pra, duhet jeti kujdesshëm shoferi që të parandalohet. Aksidentet ndodhin nga vetë njeriu. Unë për këtë kam një bindje, kam viti që merrem me transportin, kam viti që ngazde vetë mjetet, ajo ndodh për fajt shoferit. Nuk ka aksident që ndodhi për fajt rrallë, ndodh kur ti makinës se ke, po themi që janë ato kokë zbare, del timoni, drejtimi, sim drejtimit, e vetë mja gjë. Por, në shumë rastet, jo shumë, për gjithë rastet janë prej fajt shoferit. Këtë duhet jetë, duhet ta kuptojmë gjithë. Shoferi është fajtori. Zoti Memaj, unë ju falenderoj që ishit në studio, për kohën tuaj edhe uroj që problemet që keni të zgjidhen, sepse kjo ju ndihmon ju, po edhe qytetarët për të marrë shërbimin e duhur. Faleminderit juve që na i përcjellni shqetësimet tona. Është detyra jon. Faleminderit.